Të nderuar shikues, po vazhdojmë pjesën e dytë të emisionit me një temë që tani po diskutohet shumë, është fjala për vaksinimin e fëmijëve dhe paraqitjen e fruthit tek qytetarët e Kosovës. Ka disa thirrje institucionale për vaksinim. Ka pas edhe debate pro dhe kundër vaksinimit. Pse është i rëndësishëm vaksinimi dhe a ka dilema? Do të flasim me zotëri Nasera Ramadani, drejtori i Institutit Kombëtar Shëndetësisë Publike. Mirë se erdhe zotëri Ramadani, faleminderit për prezencën. Mirë se u gjeta. Si dhe zotëri Zet Sadiku, mirë se erdhe zotëri Sadiku, infektolog, mirë se erdhe. Faleminderit për prezencën. Faleminderit. Na shkruani edhe ju për temën në faqen tonë zyrtare në Facebook Imazhi RTK. Është një temë, unë para se të hynim në studio ju pyeta juve zotëri Ramadani që a është e zakonshme kjo që po ndodh në Kosovë? Po duke pas parasysh situatën epidemiologjike në botë dhe në Europë, atëherë duket se është e zakonshme, duke pasur faktin se të gjitha shtetet e Europës pothuajse janë kapluar si vjet nga një epidemi e fruthit, gjë që nuk ka lënë pa anashkaluar dhe Kosovën, duke pas parasysh se ne jemi pjesë e Europës, pjesë e Ballkanit dhe një territori pandar ku smundjet nuk njohin kufi dhe aty ku është vatra, infeksione dhe burimi mund të prapen, sidomos smundjet ngjitse, pa ndonjë pengesë, nëse nuk e kanë një masë ose disa masa parandaluese. Në rastin e fruthit, kjo masë parandaluese si duket ka munguar në shtetet e Europës për shumë arsye, në Kosovë për një arsye tjetër dhe ja ku është epidemia e fruthit, por që nuk është brengostë dhe nuk është shpërthim i madh siç është pritur. Pra prapë se prapë është parandaluar dhe vala e madhe tashmë është në kalim e sipër. Shumë arsye, tha profesori, në Evropë, një arsye e përmendi në Kosovë. Nuk I kemi të ngjajshme me vendet evropiane, zotëri Sadiku, arsyet? Jo, fatikisht domon profesori e përmendi, ajo arsye pse thashë të ndryshme në Kosovë është se fatikisht ne kemi arsye kryesore në Kosovë është se mos edukimin e një kategorie qytetarëve, mes edukimin e mjaftueshëm, dhe ata nuk bojnë vaksinimin për shkak të tjera arsye, ata nuk vaksinohen ndaj sëmundjeve tjera, jo vetëm ndaj morbilëve dhe kjo është arsye që ne kemi domon te komuniteti raj domon më shumë te paraqitjen e këtij e kësaj sëmundje infektive, fatikisht edhe e cila domon I ka përfshirë numër të caktuar sidomos kësaj kategorie dhe sot kemi domon ne në klinikën infektive jemi duke bërë trajtimin e tyre domon me trajtimin që bëhet në vende të tjera, fatbarësisht domon gjendja e përkundër disa raste matron domon ka kaluar domon me një paraqitje klinike të zakonshme dhe ata mbas disa ditëve të çndrimit në spital shkojnë në shtëpi. Alarmin ka qenë pak më I fuqishëm, nëse mund të themi, e thënë nga këtu që po thuhet në studio, kjo për shkak ndoshta të rrjeteve sociale, sepse janë alarmuar shumë prind për punën e fruthit në Kosovë dhe është folur shumë për vaksinimin. Po, pasi përmende klinikën infektive, ne kemi një kronikë e cila është transmetuar 2-3 ditë më herët nga kolegja jon Valjeta, flet për vaksinimin, e shohim bashkë dhe rikthehemi në studio për ta diskutuar. Thirrjes për vaksinim kundër fruthit nga qendra kryesore e mjekësisë familjare në Obiliq I janë përgjigjur një numër I madh I fëmijëve nga 9 muajsh deri në moshën 15 vjeçare, kryesisht te komuniteti rom në fshatin Plemetin. Jakub Gashi, 11 vjeçar, po bëhet gati për ta marrë vaksinën e dytë që nga lindja, ndërsa motrat medicinale po përgatisin vaksinën për të dhe për të gjithë ata që nuk kanë qenë të kujdesshëm për të vaksinuar me kohë. Ndonë se në komunën e Obiliqit nuk është paraqitur asnjë rast me sëmundjen e fruthit, prindërit po mirë presin këtë intervenim. Allah me të mirat, vaksinimi inshallah me të mirat. Unë jam e lumtur që e kom pru fëmijën tem për vakcinë, edhe kena nevojë për vakcina. Po mi thirrën nonat të tjera, për shkak më kujdes për fëmijët e vet, për mi pru për vakcina se ka rënë reni I keq. Drejtori I QKMF-s, Hakia Shari, tha se kjo qendër është në funksion 12 dhe se I gjithë stafi është në gjendje gatishmërie, andaj qytetarit të mos hezitojnë të vaksinohen. Këtë organizim e kanë mbështetur edhe UNICEF-i dhe Balkan Sunflowers, organizatat që po punojnë në vëjdisimin e qytetarëve për vaksinim. E në anën tjetër, sa I përket kësaj çështje në aspektin vendor, drejtori I klinikës infektive në QKK, Hamdi Ramadani, tha se gjendja në klinikë është e menaxhueshme dhe se popullata nuk ka nevojë për panik. Për momentin, ne sot e kemi pranuar edhe një rast, që kjo është e rëndësishme me dhanë, kjo është shumë e rëndësishme, një gru
7 zonë, 4 muajshe, e bashkë kësaj familjes së fushë Kosovës, që është 7 zonë, pra gravide dhe plus e ka smundjen e frutit. Nuk ka asë një, mendoj, shqetësim për popullatën, sepse kjo smundje do të kaloj. Do të kaloj. Në tërësi situatën e kemë të menaxhuar, Ministria e Shëndetësisë ka lëshu banat të cilat janë të nevojshme, edhe besoj që do të na ndihmojnë në vazhdimsi. Drejtori i klinikës po ashtu apelon që të gjithë prindërit të jenë më të kujdesshëm në trajtimin me kohë të fëmijëve me vaksinim. Në klinikën infektive që nga 22 qershori i këtij viti, kur është paraqitur kjo sëmundje, numri i rasteve me fruth ka arritur në 128. Rikthehemi në studio para se bisedojmë për trajtimin edhe mënyrën se si shfaqet, duat ndalem te profesori të imunizimin në përgjithësi. Ne e dim që vaksinimi i fëmijëve nis që nga lindja dhe i ka disa etapa për disa smundje, mirë pa ajo që diskutohet shumë është kjo e 1 vjeçarit, 12 deri në 18 muaj. Pse është hapur ky debat, profesor? Debatet janë të hapura në mënyrë permanente. Vaksinimi është metoda më e mirë, më e lirë dhe më efikase në luftë kundër smundjeve ngjitse. Vaksinimi është program i zgjeruar, i rekomanduar sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, të cilën Kosova dhe gjitha shtetet tjera të Ballkanit dhe të Evropës i përmbahen në përpikri. Dhe për këtë program të zgjeruar të imunizimit ekziston një kalendar i vaksinimit, i cili fillon me një herë pas lindjes, me dhënien e vaksinës kundër tuberkulozit. Pastaj në muajin e parë fillohet me 3 smundje, të cilat tashmë në kohët e fundit janë bërë si vaksinë pentavalente, pra e shtuar edhe hepatiti B dhe hemofilus influenzae. 3 smundje janë difteria, tetanozi dhe pertusis. Pas kësaj jepet një vaksinë tjetër kundër paralizës së fëmijëve. Pastaj në moshën 12 vjeçare jepen 3 vaksina së bashku kundër fruthit, rubellës dhe shytave, dhe këto gjithsejt bëjnë 10 vaksina, të cilat janë të obliguara me ligj në Republikën e Kosovës. Këto gjithsesi janë të sankcionuara dhe të pozicionuara në nenën 28 të ligjit për smundjen ngjitse si vaksina të obliguara. Dallimi në programe mund të jetë i lehtë me muaj ose me javë dallim, varësisht prej epidemiologjisë dhe ecurisë së smundjeve në vend të Europës. Po ky dallim është i bazuar në tërësi në rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe nuk paraqet asnjë problem se kur e marrin. Pra se ka pasur shumë përfolje dhe po këtu desha ndalëm që ti qartësojmë sepse jeni profesionist i fushës dhe besoj që do të ishte me interes të publikut. Nëse diskutohet në rrjetet sociale apo dhe mes miq me qytetarët që jetojnë në Kosovë dhe ata që jetojnë në vende tjera siç është Gjermania dhe Zvicra, thonë që ne kemi një mënyrë tjetër të vaksinimit, sa i përket muajve, është një protokoll shtetëror që ndryshon. Pra kjo është e njëjtë në të gjitha vendet dhe në të gjitha vendet është e obliguar me ligj. Unë vetëm çfarë të sqaroj disa kontura sepse ka shumë mosmarrveshje, shumë keqkuptime në rrjetet sociale, nuk janë diskutime të profesionistëve, por janë diskutime të prindërve, të cilët nganjëherë për shkak të brengës së tyre dhe mund të marrin ndonjë informat tepër. Pra rrjetet sociale mund të mbingarkojnë popullatën me informata sa që nga njëherë shkaktojnë huti, dhe për neve si Institut Kombëtar praktikisht në shumicën e rasteve kanë shkaktuar huti. Ju e dini mirë kur flasim për rreth hemorragjike krime Kongo dhe hutin në rrjetet sociale që kanë shkaktuar se thonë se Kosova nuk po blen vaksina kur në Gjermani ka vaksina, që është totalisht gabim sepse nuk është smundje e njëjtë edhe hemorragjike krime Kongo e cila është në Kosovë dhe në Gjermani kur flasim për një ethe hemorragjike që është encefalit korpushor. Pra është diametralisht një smundje tjetër e kundërt. Në anën tjetër, unë e thash se imunizimi është metoda më e mirë dhe më e lirë. Dhe për atë Kosova ka përqafuar dhe asnjëherë nuk ka pasur asnjë problem. As sot nuk e ka dhe nuk do të ketë asnjëherë në të ardhmen. Sot vaksinimi, gjithsesi programi i zgjeruar imunizimit është prioriteti numër 1 i qeverisë. Dhe asnjë pengesë, as në zbatim, as në furnizim, as në zinxhirin e ftohtë nuk ka. Problemi që ka dalë tash me rastet e fruthit, që ju thash edhe një herë është problem pan-evropian, konsiston në faktin se në Kosovë pjesa dërmuese ose 95% e rasteve i takojnë komunitetit të raje. Dhe në këtë kuptim ose disa individëve të cilët faktikisht janë riadësuar. Pjesa tjetër sporadike ose rasteve që numërohen në gishta e të cilët kanë kërkuar ndihmë në klinikat tona, në klinikën infektive, janë raste të cilat nuk janë vaksinuar për një ose arsye tjetër. Pra, nuk po flasim për 10 smundje të vaksinë preventabile i cili suksesi i Kosovës është sukses për çdo lavdat sepse është njëra ndër pikat më të ndritshme të shëndetësisë kosovare, e cila asnjëherë nuk ka çaluar dhe rezultatet janë këtu. Ne nuk kemi të shënuar në Kosovë raste të difterisë, të tetanozit, raste sporadike të kollës së bardhë kemi,
tuberkuloza është zvogluar në minimum. Kemi zvogluar raste fruthit të cilat nuk janë paraqitur, as nuk kemi diagnostikuar në Kosovë në vitet e pas luftës. Të gjitha këto flasin për një sukses të vazhduar të procesit të imunizimit. Tashmë po them, vaksinimi kundër fruthit, i cili është realizuar në Kosovë vite të tëra, mbi 95%, flet për faktin se kjo popullat është e mbrojtur, edhe sot kur po flasim ne, e mbrojtur totalisht nga epidemia masovike e fruthit tek fëmijët e Republikës Kosovës. Ne po flasim për raste sporadike, të cilat janë paraqitur i thashtë një komuniteti i raje, të cilët në një farë mënyre nuk kanë qenë të regjistruar dhe ne kemi hasur në rezistencë të hatashme në regjistrimin e tyre. Po e përmendi vetëm rastin më eklatant, se shumica e tyre janë të regjistruar në Kosovë me një emër të veçantë, personal, të familjes. Në Serbi janë të regjistruar me një emër tjetër, në Maqedoni me një emër tjetër e kështu me radhë. Pra është shumë vështirë që të gjenden dhe të vaksinohen. Një pjesë tjetër të cilët janë gjetur, kohëve të fundit kanë shprehur interesim të jashtëzakonshëm që të vaksinohen. Deri tani ka qenë një rezistencë se vaksina mund t'ju shkaktojë dëme të mëdha në shëndet, jo autizëm, jo ku ta di unë çfarë imagjinate e çdo kujt e cili në mënyrën e vet e ka rezistuar që të mbrohet kundër fruthit. Sot 2 ditë të fundit në fushë Kosovë mbi 500 fëmijë janë vaksinuar dhe janë paraqitur vullnetarisht, shumica po them me komunitetit të raje. Ne prej vitit 2011, ju po thoni se si vjet është kjo në portale, faktikisht ka shkaktuar bujë dhe diskutime shumëta. Prej vitit 2011 në Republikën e Kosovës është përpiluar programi veçantë i vaksinimit, jo vetëm të programit të rregullt të fëmijëve, po programi veçantë për komunitetin e raje. Dhe ne javën e fundit kishim takim me disa NGO, po njënën prej tyre është një NGO i Voice of Roma Egyptian nga Shkali. Një NGO e cila është tejet aktive në gjitha vendbanimet ku aktualisht janë pozicionuar komuniteti i raje. Dhe këta janë tejet të interesuar tashmë kur e kanë pa se ne mund të bëjmë rezistencë dhe mos paraqitemi te mjeku, mos të vaksinojmë fëmijët tanë, po gjithë ata që nuk janë të vaksinuar me vaksinat që ekzistojnë në këtë rast të fruthit, do të smuren nga fruthi. Andaj, të gjithë prindërit të cilët i kanë sjellë fëmijët për vaksinim në programin e rregullt të vaksinimit, nuk ka asnjë rast i smur nga fruthi. Kjo është ajo që largon panikën e menjëhershëm. Pra asnjë fëmijë i cili është i vaksinuar nga fruthi nuk është smur. Edhe pse teoretikisht ka gjasa që mund të smuren në format më të lehta apo më të rënda. Te kjo pjesa, sepse na hapi pikërisht këtë pyetjen e shumë qytetarëve të Kosovës, ka pas dilema që edhe ata që kanë marrë një dozë, sepse më përmirëson profesor, merret një dozë me 18 muaj edhe me 6 vjeç 12 muaj. Me 12 deri në 18 dhe me 6 vjeç merret doza e vaksinës së njëjtë, apo. Dhe ka pas dilema që mund ta marrin fruthin edhe të vaksinuar me njërën dozë. Si është gjendja, zotër Sadiku? Bëhet fjalë vetëm për komunitetin rajës që tha profesori, ka pasur një rezistencë dhe tani ju kanë përgjigjur ftesës, apo ka edhe të tjerë? Kush janë pacientët sot në klinikën infektive? Realisht, shumica e pacientëve sot në klinikën infektive janë pacientë që takojnë komunitetit raj, mirë po ne përmendi edhe profesori që fatikisht kemë bëjmë me kalendarët shumica të gjitha të raste e raste që nuk janë vaksinuar. Janë gjitha raste që nuk janë vaksinuar? Nuk janë vaksinuar, konsiderohet që edhe zakonisht fëmijët e marrin imunitetin nga nëna prej moshës dhe moshën 6 mujore, nësa prej moshën 6 mujore niveli i imunoglobulinave apo faktorët që mbrojnë antitrupat që i kanë fatikisht dhe një vjet, është më i vogël sasia, dhe në qoftë se fëmijët bin kontakt gjatë kësaj periudhe derisa është fillimi i vaksinimit, atëherë mund ndodhë që ata mund infektu. Ne kemi disa raste tilla në klinikë që para moshës 1 vjeçare kur ata ende s'janë vaksinuar, kanë manifestime klinike dhe është vërtetuar se janë të infektuar me virusin e fruthit. A janë raste të vështira ato? Jo, të gjitha raste, ju e dini keni ndëgjuar për media raporte që ka dhënë edhe drejtori i klinikës, që ne për kundër këtij numri që kemi pas vetëm një rast kur një fëmijë ka humbi jetën, si pasojë manifestimeve, realisht ne kemi pas raste sporadike, mirë po në numër si vjet po karakterizojmë numër më të madh të rasteve. Ajo çka është më rëndësishme është që ndoshta për familjarët edhe për prindërit me ditë dhe sa më herët që lajmërohen te mjeku është më mirë spaku njoftimi apo informimi se ka të bëjë me smundjen e fruthit, ata i qetëson dhe njëkohësisht i krijon parakushtet që mos më nejnë në hapësira ku mund marrin infektohen edhe fëmijë të tjerë.
fatikisht... Si diagnostifikohet? Ku duhet vinë prindërit? Fruthi është një smundje nxitse, e cila ja takon zakonisht rrugët e frymare, se cila takon moshën fëminore prej 2 deri 5 vjet më shpesh, domethënë ka ataku. Kjo flitet para moshës para epokës së vakcinimit, për aty se vakcina e parë për frutë është përdorur vitin 1963, ndërsa në Kosovë 1971 mos gabosha, domethënë ka filluar vakcinimi për herë të parë për fruthin, domethënë pas kësaj periudhe nuk kemi pas raste, domethënë me fruth, ndërsa këto raste domethënë tash që kanë filluar është numër më i madh, zakonisht ka lënë për disa faza, ajo çka është më e rëndësishme ne e quajmë faza inkubacionit, apo faza për kur virusi hyn në organizmin, derisa paraqiten shenjat klinike te fruthi shumë e saktë, është 10 deri 12 ditë. Dhe nëse dikush jep dhona që unë kum pas dyshim se kum nejt me dikën para 10 dite, edhe ai fillon me pas temperaturë ditën e 11-12, atëherë ne menjëherë krijojmë dyshime, domosdoshmë se mund të jetë një infekcion me virusin e morbilit. Pastaj mbas kësaj domosdoshmë mbas fazës inkubacionit vjen faza prodromale ne e quajmë. Faza prodromale është faza kur pacienti ka manifestime klinike me temperaturë shumë të lartë, me kollitje. Kur thuhet temperaturë e lartë, deri në 40? 39, 40, domethënë, e cila shkon gjithmonë të rrit. Prej ditës kur fillon. Edhe nuk ndalon me shirup kundër temperaturës? Jo, sigurisht që ka lënë ajo, po përsëritet, domethënë her pas here përsëritet, do të thonë terapia antipiretike, por shkon duke u rrit temperatura domethënë deri diku ditën e 3 deri 5 mas fillimit, ka injektim sklerave ne e quajmë, që domethënë ka skuqje sklerave, domethënë lëtim të syve, lëtim të rrjedhë nga hunda, të gjitha këto. Dhe ditën e 3 deri 5 fillon manifestimi apo paraqitja e egzantemës. E puçra nëpër trup, e cila shumë periudhë e saktë, dhe në këtë periudhë fillon me ra temperatura dhe me u tërheq manifestimet klinike. Ka kollitje në këtë periudhë, që tham prodromale, ka kollitje fëmiu, ka pengesa ka njerë, domethënë probleme me mund të ketë edhe pengesa apo frymare të vështirësuar, dhe në ditën 3 deri në 5 mundjes fillojnë paraqitjet e egzantemave apo puçra që njihen në popull, të cilat zakonisht fillojnë domethënë me u paraqit në pjesën e kokës, në bas veshve, zakonisht në bas laprave veshve, paraqiten në përket sipërfaqen e trupit, në duar dhe në këmbë. Cilën ditë po ju vijnë pacientët, doktor? Po zakonisht domethënë tash një pjesë e madhe aty në pacientët që kanë kontakt, ata vinë ose në fazën këta pëqymë prodromale ku ka temperatura, ose në fazën kur fillon dita e parë paraqitjes së egzantemave. Në fillim kanë ardhur mas janë paraqitur egzantemat, domethënë se s'ka pas informata, nuk kanë pas njerëzit në dyshim që mund të ketë fruth, mirë po tash kur kemi numër më të madh të pacientëve, atëherë ka filluar domethënë që ata më ardh zakonisht në fazën kur ke veç edhe paraqitjen e egzantemave, dhe pas paraqitjes së egzantemave domethënë mas 3-4 ditë ato fillojnë të rriqen në mënyrë graduale, ashtu sikurse edhe janë paraqit, dhe faktikisht komplet sëmundja 7 deri 10 ditë mbas paraqitjes së sëmundjes domethënë diku të rriqet, ke fazën e rekonvalescencës e quajmë mjekësi, apo faza e përmirësimit, kur pacienti të rriqen krejt, fillon me u kthy jetës normale, fillon me u kthy apetiti, mes me pas. Mirë po, kjo faza që po quajmë ne rekonvalescencë apo përmirësimi, duhet me pas kujdes, se në këtë fazë është fazë edhe një fazë kur pacienti mundet me paraqitet ndonjë komplikim të sëmundjes, paraqitet zakonisht si pasojë e komplikimeve. Ndalu te komplikimet, sepse do të flasim për komplikimet që shkakton fruthi, por edhe për komplikimet cilat flasim për, ose efektet anësore që mund t'i ketë vaksina e 1 vjeçarit. Por, para kësaj, kemi disa opinione të qytetarëve, cilat kamera RTK-s Ganimete Balius ka qenë në sheshin e Prishtinës për të pyetur prindërit sa janë pro apo kundër vaksinimit. A jeni pro apo kundër vaksinat? Pro, vëtë vaksinova. Qa mendoni, a duhet me u vaksinu fëmija? Po, është mirë, është edhe kundër gripave, tash edhe që për flitet për froth. Edhe mund të thanë që dhe djallim se kam parashkollur, janar i bën 6 vjetë pa bire ma herët për shkak fruthit. Kështu do të mi vaksinu ma mirë. është më mirë për shëndetin e tënve. Kuptohet kjo. E shumë që jeni me fëmijë, e keni vaksinu juve? I ka kryer me rregull prej kur ka lind, tash e ka deri në moshën 7 vjet nuk ka vaksinim, por nëse është nevoja tash me shku prap, duhet me çu patjetër. Në përgjithësi si shoqëri, nëse ka ndonjë virus ose diçka, mendoni që duhet me u vaksinu? Patjetër duhet, patjetër. Mos me prit më bëj modha, kur bëhet e modhe. Vesh sa u kthy, po kish pas kallavalle. Se kemë vaksinu. A është fëmija i parë? Ja, i dytë. A e keni vaksinu dhe fëmijën e parë? Po, këtë vaksinë, me rregull. Nuk mendoj që vaksinat përhapin sëmundje, varet prej situatave, nështë por vakcina... Reagimit njerëzve prej ndaj tëna.
Ju do më thoni një pro? Po. Faleminderit. Është në varet se i kritikujnë, kanë do vene si thonë që s'janë mira. Po tash nuk po e di unë për vetes. Ju personalisht besoni aty në negative apo mundin me kona negative. Ma merr mendja, tash në varet për vakcinimit a mund me kona negative. Po nëse prapë fëmijëve kanë mjarë ftesa me vaksinu, keni me i dërgu me vaksinu? Me çdo dëshirë jo. Jo në çdo vaksinim, po ndoshta varësisht për çfarë vaksinimi është pyetja. Ndoshta. Po normal që duhet për më urujt për këtyre smundjeve, që tash bile që janë përhapje të mëdha. Shumë që jeni me fëmijë, e keni vaksinuar? Në fakt nuk është fëmija jo, po prindrit e i ka shumë kujdes, shumë kështu që i kanë kry, po besoj këtë ato obligimet që duhet çdo prind me kry. Mendoj se çdo send që ka anën e mirë ka dhe ato negative, po për vaksinim po mendoj që të mirat e mundin ato të keqen edhe do çdo fëmijë mu vaksinu. Po edhe si shoqëri në raste kur ka ndonjë virus apo ndonjë epidemi, çfarë mendon, a duhet me vaksinu edhe të rriturit? Po në rast se përhapet mas madhe dhe dalin njerëzit që me fakte që ka dame sene, po besoj që edhe të rriturit për mos me kalu në diçka më të madhe. Edhe ky emision cilin e kemi planifikuar sot ka për qëllim vetëdijsimin me njerëz profesionisht për larguar sadopak ato dilema cilat i kanë prindërit dhe nuk duhet t'i fajsojnë, sepse gjithë ne mendojmë më të mirën për fëmijët tanë, profesor. Dhe kjo është patëm një shumicë të qytetarëve të cilët janë pro vaksinimit, por pat një zë kundër, i cili nuk dëshiron ta vaksinojë, kjo për shkak të debateve, thënë të drejtën edhe nga figura publike në përbot, duke thënë që vaksina 1 vjeçarit mund të shkaktojë autizmin. Ç'mendim keni për këtë? Spari dhosh zoti që dhaj që ishte kundër vaksinimit, të bindet se vaksinimi i mbron fëmijët e vet. Dhe ata që vaksinojnë fëmijët me 10 vaksina të obliguara, vaksinë preventabile, në Republikën e Kosovës, ju garantojmë se nuk do të smuren nga ato smundje ngjitse. Pra, ju e keni pa, ne po flasim për një smundje prej 10 smundjeve tjera, nuk po flasim për 9 të tjera, të cilat nuk janë problematike dhe në historikun e më të ri të mjekësisë kosovare, konsiderohet si suksesi më i madh i mundshëm jo vetëm institucioneve qendrore në Prishtinë, por çdo institucioni dhe çdo qendre mjekësisë familjare në pikën më të lartë të Republikës Kosovës. Kjo është ajo suksesi i jashtëzakonshëm i shëndetësisë kosovare, të cilin çdo kush me çdo mjet në çdo kant po e konteston dhe po e gjuan. Shëndetësia kosovare e ka pikën e vet të ndritshme. Shëndetësia kosovare ka probleme menaxhim. Shëndetësia kosovare nuk ka problem me dije dhe me zbatim të dijes. Kjo duhet të kihet si apel për të gjithë dhe do të jeni të bindur se shëndetësia kosovare shumë shpejt do të dalë me rezultate të mirë pritura dhe të jashtëzakonshme dhe të ndalë të gjithë pacientët të cilët edhe kërkojnë ndihmë nga njerë jashtë. Pra, po e nisi me këtë përgjithshme dhe po dalë prapë të e veçanta. Ju e pat edhe këtu se të gjitha nanat, shumica ishin të intervistuara në këtë mostër të vogël të RTK-s, që është shumë e mirësear dhe mirë pritur, pra të gjithë janë pro vaksinimit dhe të gjitha e dinë rolin dhe rëndësinë e vaksinimit, që është kryesori. Fëmijët e tyre të vaksinuar nuk smuren me format më të rënda, doktor Izeti i përmendi edhe format më të rënda, edhe nganjëherë fatkeqësisht mund të përfundojnë fatalisht nëse nuk janë vaksinuar. Kemi një rast të tillë. Dhe ai rast i tillë është një rast i jashtëzakonshëm dhe nuk është pasojë drejt për drejt e frutit, por është në mënyrë indirekte, për cilën mundemi të diskutojmë se ka shkaktuar bujë dhe keq kuptim edhe në media. Pra, duke pas parasysh këtë sukses të jashtëzakonshëm të vaksinimit kundër frutit, ne sot në Kosovë po flasim për 124 raste të diagnostikuara prej 1 marsit të vitit 2017 deri më sot. Pra, kur flasim për vaksinimin e obliguar dhe gjitha gjeneratat të cilat kanë kaluar në Kosovë, po e marr periudhën e pas luftës, janë me qindra mijëra fëmijë që kanë mund të smuren, po që se nuk ishin vaksinuar me 10 smundje të vaksinë preventabile. Andaj këtu është poenta, edhe prindërit të gjithë janë të vetëdijshëm, unë po i falenderoj të gjithë, sepse edhe ata që janë kundër vaksinimit për ndonjë shkak, nuk kanë arsye që të fajsohen. Po të vetëdijsohen, sepse ne në Institutin Kombëtar kemi dalur me apele dhe me komunikata tërkohën. Unë ju thash, vetëm në komunitetin raje, kur e kemi pa problematikën, se shumica e fëmijëve nuk janë vaksinuar, në vitin 2011 është krijuar një program i veçantë i vaksinimit të komunitetit raje.
Dhe sot ne njohim me mijëra fëmijë të komunitetit raje të cilët janë të vaksinuar dhe janë të vaksinuar jo në mënyrën e rregullt siç vaksinohet tërë popullata e Kosovës, po janë vaksinuar derë më derë. Ekipet e qendrave kryesore të mjekësisë familjare kanë shkuar ekipet e tyre derë më derë dhe kanë vaksinuar fëmijët e pavaksinuar derë më sot. Kjo është suksesi më i madh i mundshëm që mundson që këta fëmijë mos të smuren kurrë nga këto smundje. Kush mund t'i largojë dilemat e prindërve për vaksinën e 1 vjeçarit? Dilemat mund t'i largojnë ata vetë. Së pari duhet të besojnë në institucionet shëndetësore të Kosovës. Së dyti duhet të lexojnë komunikatat zyrtare të Institutit Kombëtar të Shërbimit Spitalor Klinik Universitar të Kosovës dhe gjitha institucioneve, të gjitha qendrave kryesore të mjekësisë familjare, të cilat apelojnë çdo herë. Ka liflete të shpërndara, jo vetëm për frutin, por gjitha smundjet ngjitse. Ne kemi përvojën tashmë. A ka pediatër, profesor, të cilët, sepse nuk guxoj të them që është e sigurt, është perceptim ose të paktën kam lexuar në disa raste dhe nuk ma lejon profesionin të them që është e sigurt, po thonë që pediatrët nuk është se janë pro shumë vaksinimit të 1 vjeçarit dhe ndonjëherë i shtyjnë që të presin më shumë prindërit për ta shtyrë këtë vaksinën e 1 vjeçarit. Ka zërat e tillë apo Gjithçka mund të ketë. Unë vetëm edhe njëherë po them, lutem që pediatrët apo kushdo tjetër, prindërit, të mos ju shkojnë në mendje që të mos të vaksinojnë fëmijën e tyre. Unë lutem për ta. Sepse nëse nuk i vaksinojnë, kurkush nuk garanton për jetën e tyre. Pra, edhe ky 15 vjeçar që thuani ju, po ky ka qenë me smundje kronike praktikisht, që ka përfunduar fatalisht, sikur kishte qenë i vaksinuar, edhe me shëndetin e përkeqësuar, kualiteti jetës do shta kishte qenë më i dobët, pa e fëmijë e kishte shty jetën sot kishte qenë gjallë. Po e them me përgjegjësi të plotë dhe po garantoj edhe një herë se fëmijët e vaksinuar nga fruthi nuk smuren nga kjo smundje. Më fal që insistoj, por duhet ta bëj edhe këtë. A ka efekte anësore vaksina 1 vjeçarit? Vaksina e fruthit, e cila jepet tek ne, është vaksinë e cila mund të ketë efekte anësore në formën e temperaturave, të cilat paraqiten pas vaksinimit, pothuajse 5 ditë deri 1 javë, ose dhembje të vogla lokale në vendin e aplikimit. Asnjëherë shkenca nuk e ka vërtetuar, jo vetëm në Kosovë, por në rrezullin toksor, se fruthi shkakton ndonjë komplikim tjetër për cilën flitet në opinion dhe në portale të ndryshme. Ka edhe një deklaratë të disa portaleve, zotri Sadiku. Doktor, thuhet që është edhe një vdekje tjetër në Çokulkë për fruthin, përveç asaj. Nuk e di, mund ta marrim të saktë, por janë disa portale që flasin për vdekjen sot në ora 1:30, është nga komuna e Lipjanit, mosha 37 vjeçare, do të thonë është viktima e dytë. Na i tregon komplikimet që jep fruthin. Po, faktikisht do përmendën vetëm edhe ata që tha profesori, po du me forcu edhe unë, domethënë, veç me forcu, domethënë që diskutime ka për shumë procese, domethënë shëndetësore, gjithmonë ka diskutime të ndryshme, por derisa institucionet edhe ndërkombëtare, edhe lokale, nuk kanë qendrim tjetër, domethënë duhet merret vendimi që sot në botë ekziston për përdorimin dhe nuk ka asnjë institucion, as ndërkombëtar, as kombëtar i cili e sugjeron mos marrjen e vaksinës fruthit si pasojë e rrezikshmërisë për komplikime të ndryshme që përmenden në opinion, siç po i thonë ju, prandaj unë mendoj që njerëzit marrin vaksina përveç individëve të caktuar, ndërsa qytetarët shumica vaksinohen, domethënë gjithë ne i vaksinojmë fëmijët me atë vaksinë dhe nuk është referuar se ka pas komplikime çfarë diskutohet, komplikimet përmendin profesorit që janë komplikimet të vaksina tjera me temperatura lokale që kalojnë mas 2 ditë, ndërsa sa i përket komplikimeve të fruthit. Fruthi është një smundje e cila do të trajtohet me terapi ne e quajmë simptomatike. Nuk do të më dhonë antibiotik të fruthi. Shpesh do më nga bot kur qoftë familjarët, apo edhe miku familjar, ose edhe vetë prindrit vendosen antibiotik, nuk janë paragjysh, është një smundje virale dhe efekti. Nuk duhet me dhonë antibiotik për me parandalu ndonjë infekcion sekundar. Paragjysh se organizmi me imunitetin e vetë e te kalon smundjen. Këtu do të më dhonë terapi simptomatike ne e quajmë, kundër temperaturës dhe vitamina. Nësa terapia tjetër domthonjë jepet vetëm në qoftë se shohet që ka komplikime, të cilat zakonisht hyn mbas javës së parë paraqitjes së smundjes dhe ato manifestojnë, kemi pastaj rritje të leukocitëve apo leukocitozë, kemi manifestimet më shpeshta janë apo komplikimet të organeve të sistemit respirator, sidomos brenda pneumonitë të ndryshme, pastaj pezmatimet e veshit, fytit dhe pezmatimet e sistemit nervor qendror që janë shumë më të rralla, domethënë konsiderohen 1 në 1000 mund të ketë encefalit postinfekcioz, domethënë kështu që
atëherë do të më thonë edhe antibiotik në qoftë se kemi komplikime bakteriale. Mi po të gjitha këto i bën një klinicist duke pas parasysh duke bërë përcjelljen rutinore të pacientit ditë pas dite dhe zakonisht këto komplikime mund të vështirësojnë gjendjen e pacientit. Dhe fruthi trajtohet vetëm në klinik, jo në shtëpi? Jo, format e lehta mund të trajtohen edhe në shtëpi. Nuk ka nevojë të hospitalizohen gjithë pacientit. Ndoshta në këtë fazë është hospitalizimi që është bërë të ne, është bërë se ne nuk kemi pas diku gjatë fruth me numër kaq shumë, domethënë mbi 100 pacientë që janë, nuk ka pas. E dyta, janë një komunitet i cili edukimi mungon edhe ata edhe më dhon sharime se të ju jap sharime që fëmiju në të përcjellën në shtëpi dhe çdo ndryshim i gjendjes të ju sillen në spital. Ne kemi nganjëherë frikë që ata mund të mos i sillen me ndryshimin e gjendjes dhe për këtë arsye domethënë ne bëjmë hospitalizimin e tyre për 3-4 ditë me qëllim të përcjelljes së gjendjes së klinike dhe pastaj pas 3-4 ditë ata pa përdorim të asnjë antibiotiku, shumica e tyre mbi 90% shkojnë në shtëpi pa përdorur antibiotik, vetëm me terapi simptomatike. A ka rrezik të shpërndarjes tutje? Të frutit, sepse është në dimër, më tha? Zakonisht domethënë edhe kjo koha që jemi tash është e papërshtatshme, për arsye se koha e nxehtë e stimulon domethënë qëndrimin më gjatë virusit, edhe pse virusi ngadalja e tij në organizmi qëndron shumë pak në hapësirën e jashtme, vetëm disa minuta. Ndimri shpejton për arsye se njerëzit ndimën rrin më shumë në bashkësi familjare, brenda institucion, nuk dalin jashtë shumë natyrë. Dhe për këtë arsye domethënë ekziston mundësia që gjatë periudhës dimrit domethënë të jetë numri më i madh se nëse ne për shembull nëse kemi çerdhe për shembull. Ata është ngjitur vetëm me spërkatje apo do të thotë përmes rrugës frymore, domethënë përmes speklave, domethënë speklave, domethënë kontagioz, bën pjesë në grupin e sëmundjeve goxha domethënë me përhapje të lartë domethënë për një pacient në mënyrë direkte, po zakonisht konsiderohet se në mënyrë indirekte nga një person i tretë nuk mund përhapet për shkak të qëndrueshmërisë së vogël të virusit jashtë organizmit të njeriu. Prandaj duhet me pas kujdes domethënë ata tash domethënë ne ende nuk kemi pas raste domethënë që ka në çerdhe, domethënë për aty që paraqitja e tij në çerdhe pastaj mund të ketë implikime me rritjen e numrit atyre që janë të infektuar, sidomos në qoftë se kemi bëjmë me fëmijë që janë para mes moshës 6 muaj dhe 1 vit, ajo periudha kur ata niveli i antitrupave për virusin mund të jetë shumë i vogël derisa ata nuk janë të vaksinuar. Përmendit 6 muaj deri 1 vit, mirë, po ka një kërkesë, profesor, për dërguar fëmijët për t'i vaksinuar me moshën 9 muaj, këtë vaksinën e 1 vjeçarit. Kjo për shkak të frikës për t'u shpërndar tutja apo pse ka ndodhur dhe a ka efekte anësore kjo nëse prindërit kanë dilema që ende i kanë të vegjël dhe plus dilema tjetër e rrjeteve sociale është pak vështirë për të vendosur për moshën 9 muaj. Pse është vendosur 9 muaj? Do ta shpjegoj pak, po është e komplikuar për opinionin e gjerë, po ata që merren pak a shumë me këtë njohuri të epidemiologjisë mund ta kuptojnë. Ne si Institut Kombëtar kemi marrë vendim tash që fëmijët mund të vaksinohen prej muajit 9, prej moshës 9 mujore praktikisht, kur në kalendarin e rregullt është mosha 12 mujore. Kjo është për një arsye, përmendi doktori aspektin klinik dhe aspektin e imunitetit. Pra, te fruthi imuniteti trashëgohet nga nana. Dhe mendohet se ky imunitet zgjat prej 6 muaj deri 12 muaj. Domethënë, imuniteti maksimal i trashëguar nga nana është 12 muaj. Po prej 6, disa fëmijë mund të jetë imuniteti prej nanës 6 muaj, të disa 7-8 e kështu me radhë. Dhe ju e keni zgjedhur mesatarën, po. Ne në rekomandimet tona të programit të rregullt të imunizimit e kemi zgjedhur programin 12 mujor, prej moshës 12 mujore. Tash, kur ka raste të epidemisë së fruthit, e kemi zvogëluar në 9 muaj. Çka do të thotë kjo? Po e shpjegoj komplet në aspektin shkencor. Në 9 muaj, kur fëmia e merr vaksinën e fruthit, ka gjas që të mbrohet nëse në afërsi të tij nuk ka një fëmijë të pavaksinuar, i cili ka sëmundjen e fruthit dhe mund t'ja nxjes këtij fëmije 9 mujor, i cili ju ka harxhuar imuniteti trashëguar nga nana. Ky është problemi. Çka ndodh nëse ky fëmijë në moshën 9 mujore ka akoma imunitet të trashëguar nga nana? Asgjë e keqe. Vetëm se titri i antitrupave që merret me vaksinë nuk e arrin maksimumin e vetë, sepse akoma ka konkurrencë me antitrupat e trashëguar nga nana. Kjo është problemi. Që nuk shkakton kurfar dëmi, sepse ne do ta japim edhe një vaksinë tjetër në moshën 6 vjeçare, të cilën tashmë për shkak të rrethanave prap e kemi ulë në 5 vjeçare. Pra duke pas parasysh që ne në pjesën dërmuese të rasteve
të arrijmë titrin maksimal, të mbrojtësve, të ushtarëve në gjak, që mbrojnë fëmijën nga fruthi. Dhe a ju kanë përgjigjë kësaj ftese, profesor, sepse kanë parë që i kanë thirrë edhe në telefon për shumë familjar duke i gjetur në libreza për të ardhur, ju kanë përgjigjë pozitiv? Kanë filluar, vetëm unë po ja jap edhe një këshill tjetër plotësuese, nuk kanë nevojë prindët të brengosen dhe të dërgojnë me shumicë fëmijët në moshën 9 vjeçare, atë kategori të fëmijëve që nuk kanë 9 mujore, për një arsye, sepse nëse nuk kanë në afërsi fëmijë të cilët nuk janë vaksinuar, nuk ka kurrë rreziku të merret smundja. Në aspektin klinik e përmend doktori, nuk ka raste të treta. Po është direkte sepse virusi i fruthit është tetë i ndihshëm në ambientin e jashtëm. Pra kjo është përgjigjja. Edhe një përgjigje tjetër që deshta në kontekstin e përgjithshëm të asaj se sa smuren fëmijët, unë po jap vetëm një shembull, në shkencë njihet se fruthi e ka indeksin e kontagiozitetit. Domethënë të përhapjes së tij 95%. Që është një indeks shumë i lartë. Që nënkupton kur përkthehet prej gjuhës shkencore në gjuhën e zakonshme, nëse në një popullat si ne nuk janë vaksinuar 100 fëmijë, do të smuren 95. E keni parasysh. Në një popullat si Kosova, ku janë vaksinuar 95, nuk do të smuren as 5. Kjo është se matematika nuk e përcjell gjithherë shkencën mjekësore, sepse ka një imunitet kolektiv që mbron edhe ata 5 vetë të cilët nuk janë vaksinuar në grupin prej 100 fëmijëve. Pra kjo është mrekullia vaksinës, edhe një plus mrekulli, se ne në Kosovë e kemi arritur programin 95%. Po këta fëmijë që tani kanë kaluar fruthin, ose janë ende të hospitalizuar, nuk kanë mundësi më për ta marrë vaksinën. Ajo, ata kanë imunitet, ata marrin imunitet përjetshëm. Ata që kalojnë smundjen, marrin imunitet përjetshëm. Edhe s'ka nevojë për. Po është vaksina e 1 vjeçarit nuk është vetëm për frutin, profesor. Ajo është edhe për shytat dhe për rubellën. Pra po e shifni, nuk ka dilemë, ata i marrin për trijat, por ne nuk kemi raste të fruthit, të rubellës edhe të shytave, por kemi vetëm të fruthit, sepse si duket, po them edhe një herë, ka ndryshuar edhe epidemiologjia e fruthit në botë. Dhe kjo është e verifikuar, ne kemi bërë edhe sekvencionimin e gjenomit praktikisht, dhe mund të përcjellim edhe gjenotipizimin e virusit të fruthit, i cili është matë në disa vendet të Europës dhe të ne, është i njëjti gjenom që përhapet në shtetet e Europës. B3, një gjenom i cili faktikisht është i njëjtë me shtetet perëndimore. Dhe kjo na bën me dije se ne fruthin e kemi marrë nga importi. Pra, po marrim shumë artikuj ushqimor nga importi, ma shumë se që po eksportojmë, kemi marrë edhe një import, një smundje, të cilën kemi mund mos ta marrim, sikur edhe ata pak fëmijë që gjenden në Kosovë të pavaksinuar të vaksinoheshin me kohë, ose ata fëmijë që kanë ardhur prej jashtë të vaksinoheshin me kohë. Pra, gjitha dilemat shpihen në një rrugë të përbashkët. Vaksinimi dhe vaksinimi. Edhe nuk ka variant tjetër. Nëse dojmë të mbrohemi nga fruthi. Po, është obligim ligjor, sepse është e parapa me ligj që fëmijët të vaksinohen. Në qevë dhe publike më duket që kërkohet kjo libreza, jo edhe në kopshte private, nuk e di se si është në shkolla. Si do duhet funksionoj të kjo profesor që kjo mos mbetet në vullnetin e prindërve për ta vaksinuar apo jo, për t'i besuar dilemave apo shkencës? Shtetet të cilat janë zhvilluar dhe kanë vënë ligjet ose legjislaturën e vetë, e kanë vënë me një qëllim, që t'i përmbahen legjislaturës së vetë. Dhe nëse në këtë legjislaturë për cilën ne po flasim për programin e zgjeruar të imunizimit dhe në 28 të ligjit për parandalimin dhe luftimin e sëmundjeve ngjitëse, atëra ajo është e obliguar sepse me këtë edhe ata prindër të cilët kanë dilema për shkak të ligjit dhe sankcionimit të ligjit duhet i sjellin fëmijët për vaksinim. Një shtet normal dhe funksional duhet ta zbatojë ligjin e vet. Unë po ja them vetëm një shembull, një nanë tash para një 10 dite në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është dënuar me 7 ditë burg sepse nuk e ka vaksinuar fëmijën e vet. Në Itali, ku nuk ka pas ligj, të cilin Kosova e ka me dekada, e kanë vënë në përdorim tash dhe do të sankcionohet çdo fëmijë, çdo prind që nuk e bie fëmijën e tij për vaksinim. Mos ta çojmë alar. Kjo është flet me 2 shembuj konkret. Se ne para sa jemi të bindur, mund ta çojmë fëmijën për vaksinim edhe pa ligj. Para sa nuk jemi të bindur, kemi obligim me ligj. Pikë. Edhe unë po du me shtru diçka, domethënë edhe një herë, domethënë se u bë ky shtru ty mas parit një dilemë,
kësajve, unë mendoj profesori din më mirë, po edhe spaku në aspektin klinik, ne nuk kemi refuzim të kësaj vaksine nga qytetarët. Nuk kemi, ne nuk i kemi, asnjë person nuk i di pe aty që në ardhe i tasht, domethënë nuk kemi pas ndoshta pe komuniteteve tjera, me preshtin trojt, jo që ata e refuzojnë vaksinën për morbill, për shkak të që dilema që po thonë sot në opinionin edhe shkencor, po për shkak të ata e refuzojnë gjitha. Jo vetëm këto. Kemi 2 vjeçar të cilët nuk janë vaksinuar ende, që të paktën e kanë shtyr. Nuk kam bërë matje, unë e thash që po flas në unë po flas për aty që janë me raste, me klinikisht që kanë investime klinike, ne nuk domthon këto janë komiteti raj, ata nuk e kanë vetëm vaksinën e frutit, po ata s'kan marrë asnjë. Ata kanë refuzim, ndoshta domthon për shkak të arsyeve tyre, edhe televizion në migrante që kanë bërë ata, një pjesë e tyre kanë jetuar në Malzi, tash në orën Kosovë, dhe tash ka humbur sistemi i vaksinimit atje, këtu nuk janë integruar. Prandaj kjo është arsyeja, ndërsa nuk kemi pas refuzim të komuniteteve tjera në Kosovë të vaksinimit, nuk kemi këtë çështje, unë mendoj, profesori duhet me ditë edhe më mirë, po ne nuk e kemi këto, prandaj nuk duhet me bë si dilemë këtu që njerëzit po fillojnë, nuk kemi dilemë për marrjen, ka pas në opinionin publik, që ka në shumë fusha tjera diskutim, por nuk ka vendim edhe një për përse të institucionet që duhet me marrë. Unë mendoj që po të kish pas një dyshim në institucionet shkencore ose një vërtetim që ka lidhje të kësaj vaksine me efektet e autizmit që përmend, domethënë sigurisht që do të kishte rekomandime që të jetë kufizuar, por nuk ka as institucion ndërkombëtar. Prandaj kjo dilemë mos krijohet, se nuk është as tani. Unë mendoj që ka njerë në shumë fusha edhe kjo komunikimi virtual që ka bërë, domethënë ka ndikuar që një informat të pasaktuar që edhe ju e pat, del flet domon në emision një person i cili nuk ka asnjë background për me folur për çështjen e vaksinimit, ai thotë jo si çoj fëmijë. Ata është shumë. Po ai është qytetar dhe sigurisht ai ka drejt me mendimin e vet. Ne ju kemi drejtuar me kamerë, është mendimi i tij. Po mendimi i tij. Mirë, po jo me kriju opinion ai, domon që unë nuk i çoj do dojmë me çun një me 10 njerëz fort për aty se përmendi profesori për efektet që sot në botë cilësohen, domon. Faktikisht ne un po flas edhe me fjalë, ju e dini, profesori e din sigurisht përpara të ne para fillimit epokës vaksinimit në Kosovë, 10 vjetit moshuarit kanë thënë që fëmiun nuk mundesh me konsideru tonin që ke para kalu fruthit. Se ka qenë çfarë ke prurë se domon epidemi para kësaj do të ndihmoj. E gatshme klinika infektive për të pranuar nëse kemi raste të tjera e përballon fluksin? Sigurisht domon që klinika infektive deri tash domon ka rrit fatbarësisht stafin që ka edhe për hetim profesionale, ka rrit edhe shumë epidemi tjera, domon sëmundjeve tjera me të kalu, që janë paraqit një numër i madh i tyre mas luftës, edhe ne domon kemi një bashkëpunim të solid shumë me Institutin Shëndetit Publik. Faktikisht ne çdo pacient që e pranojmë sot brenda ditës na vinë rezultatet e analizave të konfirmimit dhe konfirmimi i frutit neve na lehtëson shumë, domon paraqish se ne nuk kemi nevojë me dhënë terapi të shtuar, e japim terapinë që përmenda simptomatike, prandaj klinika domon është nuk do më bë panik, domon numri i tyre domon është i kontrollueshëm dhe faktikisht shumica e pacientëve pas kalimit domon smundjes ata kthehen për disa ditë kthehen në shtëpi të shëruar me një imunitet përjetshëm. E fundit profesor, si do dukej bota pa vaksina apo si është dukur pa imunizim? Sepse përmendi një rast doktori. Tash më të kthehemi në histori. Ne në Kosovë, praktikisht në historikun më të ri të Kosovës, ne në Kosovë dhe në periudhën e pas luftës dytë botërore, po e përmendi deri në luftën e fundit në Kosovë, kemi pasur probleme të mëdha me vaksinim. U përmend se në historikun e mjekësisë për fruthin e për vaksinat tjera, ndikon dekadat e pas luftës dytë botërore kur kanë filluar të prodhohen vaksinat dhe të futen në programin rregull të vaksinimit. Prej viteve 1953, e tutje 63, vitin 1971 veç Kosova ka filluar me fruthin dhe me programin e rregull të imunizimit dhe deri atëherë ka pas pothuajse qindra, mija, varreza të fëmijëve të pafajshëm të cilët janë varros për shkak të vdekjes nga këto 10 smundje vaksinë preventabile. Prej viteve 70-ta, Kosova në çështjen e vaksinimit ka pasur zhdukje ulje drastike të vdekshmërisë së foshnjeve me cilën ne mburremi. Me gjeneratën e re të mjekëve, me hapjen e gjeneratës së parë të Fakultetit të Mjekësisë në Prishtinë. Dhe daljen e mjekëve të parë nga kjo vatër. Pas luftës, është një periudhë tjetër edhe më e ndritshme, në cilën këta mjekë të cilët sot jetojnë punojnë në sistemin shëndetësor, lirisht mund të quhen herojt e gjallë të cilët e mbajnë shëndetësinë e Kosovës. Ne po përballemi me elemente negative, me përfolje, me portale të ndryshme, ne kemi elektrizuar këtë popullat negativisht. Unë po e përmendi vetëm të mirë njohurin Daud Demaku, mendoni pozitivisht dhe gjanat pozitive, leni ato negative se janë në margjin dhe shumë të vogla. Gjanat pozitive në këtë Kosovë janë shumë të mëdha dhe shumë fish, qindra fish më të mëdha. Andaj mendoni pozitivisht, popullatën e kisha lutë që t'i binë fëmijët për vaksinim,
Radio Televizionin e Kosovës që të jap apel, një fjali të vetme, vaksinoni fëmijët sepse do ta mbroni jetën e tyre në 4 gjuhë, në shqip, në serbisht, turqisht dhe në gjuhën rome. Kjo mundson, neve na mundson që ju bashkë me Mantelbardhët të mbroni jetët e fëmijëve. Ju falenderoj shumë që ishit prezent në studion e emisionit Imazh dhe besoj shumë të rëndësishme këto që i thatë në këtë studio për gjithë qytetarët që na shikuan. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, tu po e përfundojmë edhe këtë edicion të emisionit Imazh. Imazh vjen sërish nesër. Deri atëherë mirëmbëjtje, qëndroni ende me RTK.